këngëtarja e njohur Leonora Jakupi së fundmi ka publikuar këngën e saj më të re, e cila titullohet Komandant. Kënga i është kushtuar pjesëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët po mbahen në paraburgimin e gjykatës speciale në Hagë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Por projekti i saj nuk u prit mirë nga mediat serbe, të cilat në artikujt e tyre e cilësuan si skandal. Këto raportime nga ana e portaleve serbe kanë bërë që të reagoj edhe deputetja e PDK-s, Ganimete Musliu, e cila në profilin e saj në Instagram ka postuar disa tituj të mediave serbe. Deputetja ka shkruar se Leonora Jakupi shkakton tërmet në Serbi me këngën Komandant.